Mirë se vini në Euro News Now, ju ftojtë ndiqni zhvillimet më të rëndësishme të ditës. Në kohë reale. Raportojmë fakte, analizojmë dinamika, shkojmë në zemër të ngjarjeve. Nga qeveria, opozita, SPAK dhe drejtësia, krimi dhe policia, shëndetësia, ekonomia, socialja, kultura, sporti, rajoni dhe bota. Gjithçka që përbën interes për publikun. Çdo ditë bashku në People, njerëz të zakonshëm me histori të jashtëzakonshme. Intervista, raportime, në vijën e parë të çdo ngjarje. Perspektiva dhe këndvështrime që bëjnë diferencën për te kufive. Analizojmë zhvillimet më të rëndësishme të politikës dhe aktualitetit. Analiza, debat, përballje. Pas 3 vite gjysmë sondazhe shjavore, pas 3 ciklesh zgjedhore të parashikuara sakt. Sfida e radhës, zgjedhjet parlamentare të vitit 2025. Jo vetëm sondazhet tek barometri, por edhe çdo fundjavë në mbrëmje të shtunë dhe të diel, ne do të jemi bashkë për të analizuar ngjarjet më të rëndësishme të javës. Informacion 24 orë në 7 ditë të javës, minut pas minute. Çdo moment është i rëndësishëm. Në të gjitha rrjetet tona sociale. Gar, adrenalin, spektakël, gjithçka në Formula 1. Inside Albania, beyond the headlines, closer to you, tune in to Euronews Albania. Me standard, besueshmëri dhe panshmëri. Euronews, all views.